Dihet që kur vjen puna për t'u krenuar me emrin e vendit tonë apo për të përhapur fjalën e mirë për Shqipërinë kudo nëpër botë, këtë gjë sigurisht nuk e presim nga politikanët, por më tepër nga artistët dhe nga futbollistët tanë. E megjithëse këta të fundit këtë periudhë po shkojnë nga humbja në humbje, tre futbollistët që vizitojnë herë pas here Portokallinë vazhdojnë aventurën e tyre të qetë fare. Dhe unë menjëherë do t'i ftoj këtu tani, me gjithë talentin e tyre, tre futbollistët! Ore presor! Presor! Ku je ore presor? Ty do të kërkoj unë ore? Isha tu i studiu marë të normat e funit drumbas. Ku është ai maçaku? E kam çu me ba kros. Ça bëri tha? Po si ore ne kemi lënë kontratën byrek me gjithë çdo ti që i shton dhe kosin ore. Ha? Shikjo, shikjo ta marrë, nuk thash kos, thash kros. E kupton? A vrapim i gjatë, vrapim i gjatë me i dalë shkuma nënës me i dalë. Po, prandaj po më ha pesë byrek tani muaj nga dy që i kam dhënë unë ara, se ma lodh ti ara ma Ja, Marta Marja i kam dhënë, i kros quhet vrapim i gjatë 10.000 metra me të njëjtin ritëm. 10.000 metra! Po, marr. Shiko ka kaluar në Greqia, iku në Greqia, iku në Greqia. Jo Marta Marja, jo marr 10.000 metra i tu mrena për mrena i thash unazës vogël, se pa nuk vrapaj po s'bani stërvitje, si jemi tu i fitu ndeshjen. Po ç'më duhet më pse ata e fitojnë ndeshjen ara, për ça i paguaj arbitrat unë ara? Ha? Shikjo ta Marja, ti i pagun arbitrat se po se pagujt e ti, ta pagun presidenti i ekipit tjetër edhe s'ke vrapo sa dush ma nej, s'fiton gja. A ti thua lek për të tërë dhe vrap për të tërë, a? Vrap për tonë e lek për tonë. Prandaj po më harxhon ekipi më shumë se Hameri mua, a? E ka dalë ma, ka dalë ma shpirt se si e Hameri është makinë me hekra, ekipi është me njerëz, ka shpirt me. O, po Hameri po t'i hipet të sjell në Tiranë, presar, po ekipi ku të çon? Në faliment të çon, apo s'është dhe faliment për të tërë tani? Faliment për ta në kohë krize ma, me si ra fjala te krizat e këta i gjanat ekonomike, desha me të pyet kur po i marrim ato mini rroga? Ore mini rroga për të tërë, ore s'bëhet llaf, ore tashi ta shesim njëherë, ore se mos na e ka vjedh njëri, ore aman, ore. Ku di gja, qa me thonë, pse marr, pse marr, pse marr, qa... Prit e drejt! Edhe ky s'guxon me ngju emrin e drumbas se ja fillon qypit marr, qa ban marr që ti marr? Se erdhi, ore? Mos ma ka vjedh njëri, ore presor! Po qa ba drumbaja për të fal me ta vjedha? Po pse të duket çudi ty? E kam parë të zi dhe kam thënë është portofol i zi. Po ore kështu më vodhën dy portofola mua, po s'ishin dhe të zinj. E pa kur ken ka kështu ma bedi atëherë qa me të thanën, ma një më hall, ma mirë më lymu me të zez, po heku dy tre dham, po bëj dhe i pal flok kaçurela, më shit mu se në vend duhet me nimu biznesin vendas, jo me shit zite me lanë të bardhët pa punë. Nuk bëhet presor, ka paguar tjetri për të zi, s'mund t'i jap një të bardhë të bëhem racist unë tashi, lëre atë muhabet. Ma gjej drumban të them se do të grit ty me iku syri. Qa me ku me e gjetë marë? Haj tash kemi i ra marë të ba. Qa? Qa? Stop njerë, stop njerë, stop njerë, stop njerë, ej! Kërce sa të duash lek nuk ke, po do kërce për qefin tënd, nga u s'ke më lek. Se s'ka lek, apo jo? Se s'ka lek. S'ka lek. Ku ishe hedrec? Ku ishe se po i hajun llafet për ty? E ma mul rroga mu. Avash njerë, presor, hajde këtu ti, hajde këtu. Avash! Fëmin tim e rra vet unë. Hajde këtu ti. Ku ishe ti maçok? Ku ishe thash ere? Me ty do merrem unë? Sa herë të kam thënë mos më vono. Sa herë të kam thënë mos më hajde pas orës 12 të natës ere. Apo ma thoshte plaku këtë? Ha? Plaku ma. Pore ma thosh, ku ishe? Ku ishe ere maçok? A unë erdha me makinë polici, solli polici mua. Polici! Po mua polici s'më ka thirrur në 97-ën ere, tashi do më thrasi, po ç'ke ere që bën kështu ere? Do të më bësh me zemër, do të më lësh në një ditë top në vend të më vdesësh ere. Kush vdiq? Kush vdiq ere? Kush vdiq? Jo ore, këta ma thoshte plaka mua kur vonohesh ere. Lere, ku ishe, ku ishte ere presor se më vdiq ere? O, unë isha lu, la, bëj plazh, plazh, lum. Po, po, po më ka Ku e gjeti plazhin mes Tiranës? Ku e gjeti plazhin hedrek? O, plazh ke lum lan, lum lan, plazh, aty goca buka plazh. Çi lum ere, çi lum ere, çi lum ere? La, lala. Lumi, pas ka bërë plazh me lalën kë. Po Ore ma qok, po Lala e kanë terezi, ore ka bërë dyqan atje, e lë kombëtaren në mëshirë të fatit, dy petlla këtej, tre andejne, Lala e kanë terezi me Lalën vetë e lashtë. Lumi, lumi Lala, la, lumi Lala. Qi lum Lala, Thot lumi Lana mar, ka ba plazh, ke ba plazh në Lanë he dreq. Në Lanën këtu, Lanën Tirana, ra? Lana mar i të përballë më? Ore ma qok, po s'është për t'u larë lumi Lana, re. Atje shkarkohen ujrat e nervojtorave të zeza, ra. Ç'do ti atje, re, shikore më ka sjellë dhe policina, re, presar. Policia, ba, i tash policia vjen, vjen se policia hapen dosjet, s'ka... Po dosjet janë para 90-ës, mua dosja më shap mbas 90-ës, nuk është kjo dosje, E re. po qa me ba tash, u lan, lan punë e madhe mar, qa me i ba? Shiko si është nxirë, është nxirë, është nxirë. Ja mar, ja, Shiko. ja mar, se kështu ka ken, kështu ka ken, kjo kur e ke, e fa, a nxej se a, ngrohja globale e Jo, ka nxirë. presor s'ka qenë kështu, ky ka qenë më ka ki kur e bleva, unë shoh si është nxirë, shoh si është nxirë. Jo, jo, unë di se bëj plazh, Mozambik nxi edhe këtu plazh nxi. Nxi këtu, kush unë, ara? O kushun. Qa thotë, re, presor? Di gja unë që po thot kur baj qa plazh, nuk bajt plazhi mar atje mar, ma ta masha. Mozambik, e ti po vi Mozambik, plazh, o, me mua, nxi. Unë, ara? Po. Jo, orta masha nuk me atë që o që në Mozambik, zëvi me në Mozambik unë. Ore, ma qok, ore, pse bën këshu, ore, pse bën këshu, ore, ma qok? Unë do vete të shes kam fol me Arianin atje, ti do më bësh këtu gjera mua, e? Po, po, kur ai bukun? Shiko që... Kur ai buk, thot. Si kjo, me thanë drejtën edhe unë kam keni fije ma i bardh kur më ke ble. Po tu mos me ma dhanë rrogën i kaq muj, i ma zi shpirti ma ba verem ma ba. Po qa roge, kur ai buk, roga, roga. Shë kur ai buk, jo, ore, ky, ky është me leverdi, ky vetëm bukur kon s'ka harxhime fare. Do ta shes me shtrenjtë unë këtë. Ky është futbollist me naftë, ore. Është futbollist me naftë ky. Me naftë pa. Po, po, po. Qa naftë e ma, kjo ama lirë se me naftë, ku ke pati futbollist. Dëgjoj. Vrapoj me dy birek për i si kilometra, marta. Ky është, ja ky, do ta shes për shtrenjtë. Dëgjoj presor, ma merr se vjen era lanë e zes qelbur, ven, ma bëj çik në lavazh atje, ma laj shpejt, merre. Një, një presion tifus? Ore presion dhe shkum për të tëra, ore s'bëhet llaf, ore. Jashtë e brenda ma laj, ik tash. Dhe ma ço te stadiumi Dinamo, vrap. I tash ti do me, do me shita, do me i ble makinë. O, unë blej makinë. Jo, ore, E, lot me Dinamo, Ej! Lot me Dinamo, blej makinë. Ore, çaj there presor, çaj there, më bëri dhe qelbur vjera lan tash era. Pa hajt mas edhe ti i presion pa ta baj me s'ka. Kujt i bësh presion? Jo, jo, presion me shkum nga Po, naltë kujt i bësh nga presion? mrena, jo ta maqa.